qe si i pori katunit i pori në kojshi. Unë jam nuqa dhe stekili i dyti katunit i pori masti. Kjek oti, jek nuqa, bushi rinë e lun ka fuqa. Zeti e beka rinë të shpia, ndrojnë pelena kur logën të mija. 2-3 pes vaznina jena pes, rëshena i kena gjysa drosha. Se ujëm se faqerit e shpijam, tutën grotim, tutën fmija. Apo vjen bre bobe diskotek me muë, se nashta vjen a i culoke me knue. Po culoket jën po culaku, type se fa ti kangu. Po mojta zdjota, shesim poza, hajt bre bobe se na ik nervoza. 2-3 pes vaznina jena, pes lokuma na ikena. Edhe pes me pos me shtue, type kur si shiman kue. Qezi, oh, kalushana, na mashtrut me dy fustona. Fort po mdoket mos borem, po framir kat ku po i len. Pesë roshe gjoni tjera, na sjena për muzera. Na lu për shpirt ku po të me shku? Kë shkullet këtu? Kuku boba! Kush është ma e mira, oh, villin kollan li. Po kush është ma e mira, oh, gjoksin qerdan li. Po dynë këton e dynë aton, të danë ku ka mund t'i ma. Qyqka po thot mërë, qyqka po ban, fona i sen, qka po rrinë së qyqan. 2-3 pes vaznina jena, pes rëshena i kena. Gjysa trosha, gjysa vëlla, qesin ku e si kur vëlla. 2-3 pes rëshe jena, pes në kuma na i kena. Pes në kuma ka dushona, të një shore. O, fond që ti bobe po duhet me duru, se forte da jo ku njau kisha shtru. Mëre farmie ka mëre fustona, jë banone, jë bambona. Kuku, dura fort pëm rin të kru. Bobes mos i falë se për rëg nervoza. Ani këshyri pitla, po shesin pëza. 2-3 pes vaznina jena, pes më kuma na i kena. Edhe pes me i pos me shtue, tybe kur si shiman ku. Po mdoket mos borem, limonata ku po i len. Pesë roshe qoni tjera, na sjena për lusera. Nalu për shpirt ku po të me shku, kur qefin se ljon pa tangu.